Duart e krimit janë përfaqësues të botës krimit. Në Fier është një botë goxha e konsoliduar që ka pasur. Mund të flasim më konkret zoti Koçi, cilët janë kriminalët që kanë fituar dhe kanë ndërmjetuar financat publike? A keni ju një emër konkret, vendra konkret? Shiko, un jam një, po themi një nga politikanët që kam guxuar dhe kam bërë edhe kallëzime penale apo disa herë. Atë flasim më konkret. Besoj se gjatë fushatës e mbani mend që denoncova një gjyqtar i cili një në punësi të Alpetrolit i kishte, po themi, dedikuar rreth 500 milion lekë birre, i thonë gjysmë miliardi, për një shkarkim nga puna. Edhe me sa di ky gjyqtar është shkarkuar. Flasim me emra konkret, lutem. A mund të flasim për emra kriminalësh që kanë marrë fonde publike? Jo, un jam politikan edhe e ndjej që bota e krimit në Fier është goxha influente. Kështu që mendoj se ky sensibilizim edhe për SPAK-un është shumë i nevojshëm në një qark që ka nevojë për më shumë pastërti në veprimtarin publik. A ndihmohet bota e krimit të Fier nga politika, zoti Koçi? Ju e dini që bota e krimit në Fier ka pas lidhje të konsoliduara me politikën. Mund t'ju them dhe rastet e fundit kur të tillë në marrëdhënie me LSI-n edhe ndikuan në rezultatet zgjedhore. Aktualisht ndikohet në politikë? Pra në zgjedhjet e fundit ndikuan. Po lutju për zgjedhjet. Kështu që sigurisht që unë për rastet për cilat kam denoncuar edhe konkretisht i ri përmenda, për teksuar edhe njëherë që kam një vullnet të palëkundur edhe si individ për të bashkëpunuar me drejtësinë. A folët ju për emra konkret politikanësh që janë lidhur me krimin organizuar në qarkun e Fier? Unë jam politikan, nuk zëmësoj organet e tjera shtetërore. A folët për emra konkret politikanë, zoti Koçi, përsa kohë pranonin që ka lidhje krim politik? A thatë ju një emër konkret dhe a mund ta deklaroni? Nuk janë për të larë hesape me asnjë politikan. Ne duhet lajmë hesapet me botën e krimit dhe nuk duhet lejojmë që ata të vazhdojnë të jenë influent në jetën publike dhe në vendimarrjet zyrtare. Kështu që ajo që kam thënë, që ata ndikojnë në po themi dhe në financat publike ose nëpërmjet lidhjeve të drejtë për drejta ose duke kërcënuar zyrtar nivele të ndryshme, është një gjë për cilën un jam shumë i bindur dhe që duhet konkretizohet në veprimtarinë e organeve ligjzbatuese. Kush është zyrtari që është kërcënuar në dijenin tuaj? Shiko, edhe njëherë jam i bindur në gjithë perceptimin tim politik në qarkun e Fierit nga marrëdhëniet intensive që kam me elektoratin dhe me qytetarët, por për atë që thash, por edhe nga fakti që shumica e zyrtarëve në Fier nuk e kanë mirëpritur deklaratën time. Që do të thotë se ajo që unë them është e vërtetë dhe është një vërtetë që dhëm për disa. Dhëm për keni dhënë një prova konkrete? Nuk dhëm për Partinë Socialiste, Partia Socialiste distancohet prerazi nga çdo lloj individi që preket nga krimi. Ka 8 vite në pushtet. Konkretisht po, ka 8 vite në pushtet, do bëj 12 dhe ndofta edhe 16. Për cilat tendera ai ka shtrirë duar? Por e kam fjalën këtu që ky është një vullnet i palëkundur i Partisë Socialiste. Dhe është një linjë që ka që nga kryetari dhe deri tek antari i fundit i Partisë Socialiste. Sigurisht që ka zyrtar, cilët janë lodhur në përzyra dhe janë përkullur presioneve të krimit që edhe nga pikpamja partiake reaguan para prokurorëve në vetë prova konkrete. Unë rrëfej atë bindje që kam unë dhe jo bindjen që keti. Media mbas deklarimeve të mia ka bërë shumë akuza dhe po themi referime konkrete. Dhe unë ju thash, për çdo gjë konkrete unë kam kurajon që të bëj kallëzim penal. Ata as një emër konkret, as politikani dhe as kriminali. Shumitari cili mund të hapë një kuti të zezë sa i përket Fierit me emra konkret. Unë do të jem vazhdimisht një politikan që do të luftoj që jeta publike të jetë sa më e pastë. Përveç politikës, a do ju afroheni ju duke qenë se ju keni pritshmëri dhe keni thënë se nëse do të jetë nevojshme pse jo? Nëse do të jetë nevojshme pse jo? Unë nëse ju i, po themi, referohani historisë edhe time personale, dini shumë mirë që kam bërë kallëzime penale edhe për, po themi, pjesë të administratës që kanë qenë
administrat e Parti Socialiste, edhe në përpara. Për disa të njerë, zoti Koqi, a dhatë emra konkret politikanësh, kriminelësh, apo folët për tendera konkret për para spakut? Edhe njerë, unë e sqarova gjithë qëndrimin tim, unë jam shumë i qartë, po të mos isha i qartë, nuk do ishin të rënditur shumë njerës. Po janë kriminele që kanë shtrirë duart mbi financat publike, ka emra konkret? Ka përshtypjen që ti vetë i di më mirë se sa unë. Po ju jeni denoncusi dhe mund të na i thoni publik? Unë jam denoncus politik dhe publik dhe këtë gjë do ta bëj sërish. Ne duhet të inkurajojmë zyrtarët që të mos i përthyen presioneve të krimit. E dyta, ne duhet të inkurajojmë opinioni publik, po dhe këta lloj zyrtarësh që të denoncojnë rastet e presionit nga bota e krimit. Dhe sigurisht ne duhet të gjithë së bashku dhe politika dhe media, por natyrisht në radhë të parë organet ligjzbatuese të përkulin veprimin e dhe të atkurin veprimin e botës së krimit. Kështu që ky qëndrim do të vazhdoj të mbetet jo vetëm koherent, po do të jetë insistent tek unë gjatë gjithë ndërtimit politike. Inkurajuat prokurorët e SPAK apo rrëfyet emra? Sigurisht, unë e kam sqaruar edhe publikisht që në radhë parë deklarata ime pikërisht me këtë ka lidhje, pra me nxitjen e efekteve pozitive që ka po bën dhe po bën. Por nuk e njëton asnjë emër. Edhe njerë, unë po nxis veprimtarinë e organeve ligjzbatuese dhe po përgëzoj rezultatet e reformës në drejtësi. Dhe reforma në drejtësi nuk bëj dot pa Partia Socialiste. Deri ku, në çfarë niveli mund të shkojë? SPAK-u nuk ka asnjë kufizim për gjitha llojet e niveleve. Po pra, edhe në Fier, SPAK-u është i lirë dhe i detyruar me ligj të veprojë ndaj kujdo që ka shkelur ligjin, ka abuzuar me financat publike dhe bashkëpunon me botën e krimit. Ndaj kujdo. Se fakti që ju jeni rezervuar për mos të thonë emra publikisht, a na jepni vetë drejtën të ta lexojmë këtë si një frikë edhe nga ana juaj e krimit organizuar? Sho, ju jeni të lirë të mendoni çfarë të doni, po unë jam një politikan që kam dëshmuar se kam kallëzuar penalisht, po themi, subjektet ndryshme. Atër cili është shkaku që nuk thoni emra? Edhe njerë, unë nuk jam as prokuror, as gjyqtar. S'jam as në policinë e shtetit. Por kam një përvojë si ishë ministër i rendit publik, dhe për gjitha këto që fola, jam i bindur që jam plotësisht të vërteta. Cili është shkaku që nuk thoni emra? Aq më tepër jeni politikan dhe jeni akoma më. Edhe njëherë, sepse emra duan që ti të disponosh dokumenta konkrete. Unë nuk jam hetus që të kërkoj dokumenta konkret. Kur vazhdoni akuzoj, ju keni dyshime mbi persona konkret, kur thoni zyrtar? Sigurisht, po unë nisem nga e gjithë komunikimi që kam me qytetarët në Fier dhe me elektoratin. Kështu që kjo është e vërteta. Fakti që po themi njerëzit e kësaj bote hynë më kollaj në punë se sa njerëzit e thjesht tregon që janë influent mbi zyrat. Pra, ka njerëz të organizuar që kanë paguar?